Vamos, foi no gimnasio da escola, não é mais se foi tanto imóvel. Eu dou-me jeito na vida, tiver? Pá! Eu vamos a um biologia? Vamos a um biologia? Pô! Ah, pô, estás bem impedido, eu não te jodei que sei isso ao dia, biologia! Me balhona! Me balhona? Ok! Ok, bem, quando eu estive em casa, que minha era, disse para o meu homem, passei depois da minha bicicleta. Ai, disse que não sei, tem de dar para aqui, tem para aqui! Shumë energjetike kemi ohin këtu, sa që në këtë t'i prej këtu atje. Mirë kush në dhullë prapa kamera. Shumë një me të kësejnë para profesorve kështu. Asë këni këtëzu, jemi pra... Asë i zhjemi në turpë e profesore. Në falë, në falë, se ka qenë shumë me energji. Oke, ti pusho pakës, unë vazhdoj prapë me Muhammedin. Muhammed, Suma, a ka diçka të bëjmë me Valon Sumën apo? Po. Po? Jemi mis? Jemi mis. Do më thënë kri familja së nëma këngëtar. Familja? Të bëma familja së nëma. Qa e kje, si e kje, pëse e kje? Dheri kur e kje. Dheri kur e kje. E kom dhe në të njëtër. Ama do më thënë qa e kje Valon Sumën? Bëbi jema dhe bëbi Valon Sumën. Valonin, do më thënë një kusheri janë. Kusheri, pa. Jemë kusheri dytë, trejtë. Dytë, nuk jemi do më thënë afertë. Oke, mi që se keni një, bërë më thash mosin e i dhe një djallë teze, djallë halle, që që janë me agroni, me më thënë krejt. Më rë djallë teze me bëjem në të një. Djallë teze... Që dërë brokini se më vëri paja, a që më hëtë une djallë teze. Më ndonë ti në gjëri fjallë në amitit dhe... Më të ndihmoj pa. Ndihmoj, ndihmoj. Oke, kjo kënga që në ndove ti ma, të rëgë pakës... Kënge kujtë të është është, me këtë konkurove në ta fest apo me tjetër? Jo, do me thunë, me këtë kënge konkurove në Polifest, vitin e kaluar. Kënge fritje? Oke, një sekund sa ta përgjigjit edhe do të bëtë. Vashdo, oke? Me këtë kënge konkurove në...